Reforma në arsim është konsideruar sukses edhe nga Ministri e Arsimit Lindita Nikolla. Në ditën e parë të mësimit në universitet ajo tha se merita dhe transparenca kanë qenë kriteret kryesore të pranimit në shkollat publike dhe private. Ky vit shënoi edhe një herë një standard të ri në pranimet në universitet, duke u bazuar vetëm mbi kriteret shëndetshme që janë të meritës, transparencës dhe autonomisë universitare. Çfarë ishte gjithë ajo stuhi që u ngrit mbi ju, mbi ne, në gjithë institucionet tona të arsimit lart një vit më parë? Dhe se si ne ja dolëm, fal jush, fal profesorëve nderuar, fal punës që bën të gjitha stafet e akademike të institucioneve tona të arsimit lart, për treguar edhe një herë që kjo është rruga e duhur për të mbështetur pikërisht meritën dhe për të mundësuar një sistem të meritës, transparencës. Ashtu si në shumë prej universiteteve publike, edhe Fakulteti Gjuhëve të Huaja i ka plotësuar të gjitha kuotat. Pjesa më e madhe e studentëve shqiptarë vazhdojnë të preferojnë fuqishëm universitetin publik. Kemi një fluks mjaft të madh studentësh, ndoshta edhe për faktin që gjatë promocioneve të ndryshme ne ju kemi treguar atyre se cilat janë pikat tona të forta. E lidh me faktin që sot ne kemi gati të gjitha kuotat të plotësuara. Biles kemi kërkesa për studentë të cilët janë jashtë e listës, por që kam pak shanse, në pamarsisht numrit më të rritur të studentëve që ne planifikuam për këtë vit. Por ndryshe paraqitet situata në Universitetin e Korçës, ku në Fakultetin e Bujqësisë, ndryshe nga një vit më parë, ka 30% më pak student, ndërsa në Vlorë, për shkak të kuotave të paplotësuara, deksi fizika e kimia nuk janë hapur. Këtë vit janë 22.200 studentë në gjithë vendin, të cilët do të frekuentojnë për herë të parë ambientet universitare.